Intervista e javës, të shohim se për çfarë bëhet fjalë. Pikrisht në këtë vend janë mbajtur ligjëratat e para të Universitetit të Tetovës. Më 16 shkurt të vitit 1995, shumë student dhe mësimdhënës u bën ball forcave policore. Etja për dije dhe mësim sunduan forcat obskurantiste. Në këtë intervist do të ndiqni bisedën me ish studentit, pra student të gjeneratës së par, Afet Mamutin, tashmë profesor i së drejtës civile në Universitetin e Tetovës. Zoti Mamuti, mund të na përshkruani atë ditë 16 shkurtit të vitit 1995, cilat janë memorjet tuaj që kanë mbetur të asaj kohë, çfarë mund të ndajmë me teleshikuesit tanë? Faleminderit. Pikrisht sot gjendemi në mejtepin e xhamis, ku kanë fillu ligjëratat e para të Universitetit Shtetëror të Tetovës, atëherë që quhej Universiteti i Tetovës, dhe kam mbetur shumë, do të thotë në qoftë se bëjmë një retrospektiv të ngjarjeve, gjithçka e kam gati të freskët për faktin se kemi qenë dhe protagonisti asaj ngjarje, kemi qenë cilësinë e studentit të gjeneratës së parë në Fakultetin Juridik dhe pikrisht në këtë mejtep të xhamisë do të thotë kanë filluar ligjëratat e para. Tani në qoftë se do duhet të përshkruajmë ngjarjen, do të thotë ka qenë një ngjarje shumë emocionuese edhe për vetë faktin e rrethanave në cilat zhvilloheshte mësimi apo ligjërata e parë, sepse në jashtë ishte komplet obori i xhamisë i rrethuar me forca të policisë, të cilat pengoshin normalisht nga banorët e vendit, të cilët bënin rezistencë dhe pengonin ndërhyrjen e policisë që mos të pengoshte procesi i mësimit. Pikrisht këtu mos harrojmë të përmendim edhe profesorët e tonë, të cilët atë ditë ishin prezent, do të thotë me ligjëratat e para, profesori Musli Halimi, i ndjerë tani që kam pas fatin të jem dhe asistent në lëndën e njëjtë të profesori në Fakultetin Juridik, dhe dekanin e parë të Fakultetit Juridik, profesorin Abdullah Aliu, të cilët shfrytëzoi rastin dhe ti përshëndes, edhe pse profesori Musli Halimi veç është më i ndjerë me këtë. Jeni edhe nga fshati Poroj. Pikrisht ky fshat u doli ball forcave të shumta të policisë. Si e vlersoni atë mishrim mes popullatës shqiptare për Universitetin e Tetovës në atë kohë? Ka qenë një kontribut i jashtëzakonshëm i gjithë banorëve dhe me këtë rast ata reflektuan një vetdije goxha të lartë të themi, sepse atë përpjekjen e vazhdueshme për arsimim pikrisht atë ditë e dëshmuar. Këtu nuk kanë qenë vetëm banorët e Porojit, ka pasur edhe nga vendbanimet për rreth të cilët e kanë përkrahur, dhe veçanërisht ka qenë interesante sepse banorët kanë dalë shumë më herët, që në mëngjes ishte kohë Ramazani, atëherë të kur nisen ligjëratat, kur dalin me falë namazin e mëngjesit e sabahit, hoxha do të thotë bashkë me njerëzit të cilët ishin prezent, thotë sot, do të thotë hoxha i ndjerë edhe ai do të thotë meriton që të përmendet Hafuz Elmazi, dhe thot kërkon nga njerit që të dalim, thot sot namazin të ta falim për balë policisë atje, sepse duhet penguar, mos të hynjën para dhe të pengonin ato më pas mbajtjen e mësimit. Njerëzit kanë qenë, dhe thot, në gatishmëri absolute të sakrifikojnë maksimalisht për procesin e mësimit që ishte dhe dita e parë, sepse si kur të mos fillonte ajo ditë, ndoshta nuk do të ishte as kjo që është sot. Falë asaj rezistence, falë asaj gatishmërie të banorëve, u arrit që universiteti të jetë në këtë gjendje ku është sot. A mendoni se tani universiteti hapron drejt rrugëve të idealeve të tyre? Nuk ka diskusion për të çështje, sepse sot universiteti ka për shembull mbi 18.000 studentë regjistruar në drejt diplomik apo në studimet e ciklit të dytë dhe të tretë, dhe studentët e tonë, ata të cilët kanë diplomuar, diplomat e tyre veç janë efektuar apo janë efektive dhe me të njëjtat vazhdojnë të kryjnë profesionet e tyre edhe në vendet e perëndimit, jo vetëm këtu në Maqedoni. Imagjinoni sikur mos ishte ky universitet, nuk do të ishte as Universiteti i Evropës Jugullindore, nuk do të ishin as këto universitete në gjuhën shqipe, nuk do të ishte as ky universiteti i ri tani që krijohet në Tereza, sepse falat i Universitetit të Tetovës sot është e lehtë që të krijohen këto universitete të reja. Sot pas një problem edhe politika mund të bën një universitet të ri. Mirë po, në qofë se do krahasonim rrethanat, historia e Universitetit të Tetovës dalon diametralisht do të thotë nga historia e universiteteve të tjera.
Ju dikur keni qenë student pikrisht në këtë hapësirë keni ndjekur ligjëratat e para. Tani jeni profesor në universitet. Çfarë paraqet kjo për ju? Në fillim ka qenë një sfidë, do të thotë, është një kënaqësi, një satisfaksion për mua. Në kohën kur kemi nis, asë që kemi imaginuar se ato diplomat e tona do të vlej një ditë se dhe mund të hymë në punë me ato diplomat tona, pa le më do të thotë që të jemi në stafin akademik, në stafin e profesorëve atje. Ku më të bëjmë intervist këto? E ku më të bëjmë intervist, po shpesher me studentët e gjeneratave të para kur fillim, dhe flas pak edhe ndoshta jam emocional për historinë e universitetit, po duhet me qenë koshient, sepse dalon të qeni student në universitetin e Tetovës dhe në një universitet tjetër. Sepse ky bart një histori të veçantë në vetvete. Prandaj për herë do të thotë nuk haroj që çdo generat në vitin e parë, në orën e parë, pa përmendur do të thotë edhe një moment për shembull edhe historikun e këtij universiteti, që sa do kudo që të prekim edhe në vetdijen e studentëve që edhe ato të jenë më koshient do të thotë për punën që duhet bërë, për sakrificën dhe historikun në cilin ka kaluar ky universitet. Profesor, ju faleminderit shumë që keni ndarë emocione dhe histori të karrierës suaj. Prej në fillim e deri tashmë si jeni profesor dhe kjo do të ndiqet në misionin retro të dielën. Ju falenderoj që e keni begatuar këtë javë misionin. Faleminderit, ju them sinqerisht edhe ambienti këtu ku kemi qenë student të gjeneratës së parë dhe shumë çka do të thotë edhe mua më bëni që të ndihem sa do pak i emocionuar do të thotë. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit.